Bërë të akim këtë kërëministi para më rëthmi muaj për, si, për procesin e legalizime në vijin. Në këto 320.000 objekte që, që kanë bërë për deklarim, pra që janë fizikisht dosje reale, janë bëdur rëth 150, që do të kanë bëdur rëth 170 të tjera. Në këto 170 të tjera, vetëm rëth 60, në asë që sa po për diskutonim që parë që në këtë 60.000 ishe, për sa kohë i mbyllë. Vetëm rreth 60 i bën, nuk janë të pabërshme, ose që nuk duhen bërë, sepse janë kriminale. Që do të thotë që në këtë moment, na dalë rreth 100.000 leje, 100.000 objekte, të cilët ne me vetë do vazhdojmë të mbajmë se janë mirë, si të bëjmë që nuk të bëhen, i avon dhe parën tjetër. U bëmë mish për to për parën tjetër. Pra, do vazhdojmë të trajtojmë, do shikohet, do të trajtojmë, do të diskutojmë, do të rishojmë atë për të rishia të lejta. Në momentin që ti shkoni au gërmon vetë ali këtë dhe ju thua që 100.000 do i skualifikojë, se nuk ju legalizohet, këta i këtëve në malë për palën tjetër. Atëre, urat akord të takim, që logika është që ne do vazhdojmë të mbajmë situatën varur për këtë pjesë. Pra do vazhdojmë të bëjmë pikjarje të mishë, dhe do vazhdojmë të mbajmë situatën varur duke, sepse mund kjetë dyshime nese ligjore, sepse do të arishojnë dhe njëherë e shumë e rarë. Por, kjo bën, ka bërë, bën dhe do bëj, që shumë e këta do të thonë me erdhe njëherë, me erdhe njëherë, pëse s'ma bënin, më kanë ardhë në shpi. Pra pak saj, kemi të bindur që në shumë raste që ndronë kjo arsye. Pra që neve nuk duham të themi që shpia jo dhe nuk legalizohet, është Miloševiçi i thoi që ta legalizoj unë, a i bëhet me Miloševiçi. Në regu që ka shkini, jemi të qarë. Kjo nuk përja shtonë faktin që ne përpërgatisim një rreth 20.000 objekte me bashkit, kërësishme bashkit e Tiranës, të cilat do të nxjerin për skualifikim masiv. Edhe unë po të isha kandidatë, dhe nëse do vejë të thoi të gjithë juve, ditën e partë pas gjithë dhe do jeni të legalizuar. Edhe ikra, u bërë me atë. Natërish, i intereson atë ditë se qa politika. Ai do të shpëtoj shpinë.